Pavarësisht se sot është 1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve, thuaj se asgjë nuk duket ndryshe në qytetin e Durrësit. Nga një vështrim i bërë me kamerën tonë pranë sheshit të papunëve, pranë spitalit, gjendja është e njëjtë. Dhjetra njerëz me vegla në duar presin që dikush t'i ftojë për ndonjë punë, por kjo ndodh shumë rrallë. Shpesh ata punojnë vetëm 5 deri në 10 ditë punë në një muaj. Nga ana tjetër, një numër shumë më i madh qytetarësh që me sa duket mezi presin këtë ditë pushimi, e shohin një majin si një ditë për fest ose piknik. Lokalet në qytet janë të tej mbushur, qytetarë të grup moshave të ndryshme kalojnë kohën dhe në dukje nuk tregojnë as pak shqetësim për situatën. Shëtitorja bregdetare është më e populluar se zakonisht, dikush duke shëtitur e shumë të tjerë duke konsumuar një bisedë të qetë me smish. Prezenca e të rinjve nuk mund të mungonte në këtë ditë. Nëse nuk do të njihnim historinë, zorë se do të kuptonim se cila është domethënia e një majit. Po do ikim plazhe që i kena marrë që i shqipirë, marrëm një përzollët, ja, do knajna. Ku ka për të si Shqipëria, Shqipëria ka marrë fumër gjatë. Është e vërtet se e kaluara nuk harohet kollaj dhe një maj është dëshmi e kësaj gjoje. Në vendin tonë, ndoshta ndryshe nga shumë vende të tjera të botës, në këtë ditë më shumë festohet se sa protestohet.